Bundestagu Gjerman do të diskutoj për zgjatjen e vendosjes Bundeswehrit në Kosovë. Mocioni i shpallur nga qeveria federale do t'i referohet komisioneve për diskutim të mëtutjeshëm pas debatit 40 minutësh i cili do të mbahet më 6 qershor të këtij viti. Komiteti i punëve të jashtme duhet të marrë një pozicion derisa mandati aktual kërkon dislokimin deri në 400 ushtar. Përveç mbështetjes për zhvillimin e një republike të Kosovës stabile, demokratike, multietnike dhe paqësore, detyrat e saj aktualisht përfshijnë edhe mbështetjen e krijimit të forcave të sigurisë së Kosovës dhe aktorëve të tjerë në kuadër të reformës në sektorin e sigurisë, si dhe përgatitjet për integrim të mëtutjeshëm në strukturat euroatlantike.